Zotni. O zotni. Pse Ha? je dalë të me flejt, apo? Jo, se ndol me flejt. Për çka jeni dalë? Ndol me prit zvritjen. Viva Fresh Store ka 300-400 mijë njerëz vinë për Bajram me bli harq. E thash të ndoni kolicë, se këtë ma shtirë është me ndonë kolicën e lirë. Thash të ndoni kolicë të lirë, se kur të ndon kolicën gjysën e punës pe kry. Po kupton? Edhe po flitet si nesër kanë me lëshu një farë fletushke, kështu thanë 7-8-900% tha për tokë e krejt. Kanë me myt tha zbritjen. Do më thani dali pare me nxon zbritjen e Bajramit, a? Po, se jo, po harxhohen. Që sa kohë je dalë me pritë? Po dikon që dy det. Dy det edhe kësmet nesër sa bas që t'ja shtenaj qelësin që në hi i parë. Ja bëj për hajrë soj zbritjes. A ki naj mesazh për qytetarët? Po t'ja ki nevoj lirë me bli. Po, E kamermani? Po. E qa po vetë pra ki mesazh? Që kjo mesazhi? Hajt, hajt. Ik se po përsha, ik, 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 mos ma prish gjumin, ik. Erdh Bajrami, mbushet shpia, plot me vllazën, plot me bia.